Të armatosur dhe të maskuar, një grup personash kanë grabitur një dyqan të Apple, pak pas mesditës së kësaj të dielën në Londër. Policia angleze ka raportuar se ngjarja ka ndodhur rreth orës 13:10 me atë lokale, ndërsa u telefonua nga qytetarët për ngjarjen. Dëshmitarët kanë bërë të ditur se një grup personash, numri të cilëve nuk është bërë ende i ditur, të maskuar dhe disa prej tyre edhe me armë zjarri, kanë hyrë me forcë në dyqan dhe kanë marrë çfarë kanë mundur. Ata janë larguar me shpejtësi nga dyqani, teksa kishin marrë tableta, iPhone dhe laptop. Ndërkohë raportohet se ata i kanë marrë me forcë telefonat edhe klientëve që ndodheshin në dyqan në ato momente. Policia ka shpërndarë dhe videon e kamerave të sigurisë, ndërsa u kërkon qytetarëve të raportojnë nëse arrin të identifikojnë ndonjë nga autorët e ngjarjes së pa precedent.